cilës ja ka dhënë të gjitha gjërat e nevojshme për të jetuar në këtë dynja, për ushqimit dhe veshmbatjes. Dhe kur nuk është prezent shtëpinë e saj, del kjo, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, për jashta fatabarrajat ba'dahu, del e zbukurume, e parfymosme, e zbukurume, me makijazhin e saj dhe me teshat e saj provokative, del në për rrugë, për qenë provokuese për meshkujt, e huj me bukurin e saj, fala tes'alu anhum, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, mos pyetni për këta njerëz se në çfarë gjendje janë tek Allahu xhalla shanuhu në ditën e gjykimit. Kuptohet nëse paraprakisht nuk bëjnë toba dhe nuk i kthehen Zotit të tyre. Hadithi është në Sahihul Jami' 3053 numri i hadithit. Një femën e cila del mos prezencën e burrit e zbukuruar në rrugë, ka kërcënim për Zotit të saj. Po nëse del prezencën e burrit e tillë, sikur që shumica e grave tona dalin, që burri din që gruaja i lyhet, i zbukurohet, i bën makijazh dhe i del në rrugë, i qel bukuritë e saj. Dhe nëse del dhe burri e din këtë, ky burr sipas parimeve të Islamit quhet dejus, ose në gjuhën e popullit dejuz. Në gjuhën arabe dejuz. Dejuz është ai burr, gruaja, vajza e cilit i qel avretet e saj. Jo vetëm zina me ba, me po i qel bukurit e saj, ato të cilët i ka borxh dhe obligim me imbulu para syve të meshkujve të huj. I qel e ky shukat para kësaj gjendje. Këtë burr e ka quajtur pejgamberi alayhi salatu wassalam dejuz, e dejuzi ose dejusi në ditën e kiametit Allahu xhalla shanuhu la yuzakkihim, as nuk do t'i pastrojë ata, e as la yanzuru ilejhim, as nuk do të shiqoje tek ta krijuesi tyne Allahu xhalla xjalaluhu. Nuk ka me të bëjë rahmet përveç punët të cilat i ke vepruar. E mos me qenë rahmeti Allahu Taala, asnjëri prej neve nuk mund vetëm me punët tona të futemi në xhennetet e bukura të krijuesit ton, Allahu xhalla xjalaluhu. I tha Hazreti Aisha, ja Rasulullah, a as ti me punët e tua s'mundesh të futesh në xhennet pa rahmetin Allahu Taala? Sa pejgamberi alayhi salatu wassalam, as unë ja Aisha nuk mundem me hy në xhennet po të mos ishte rahmeti mshira e Allahut xhalla xjalaluhu. Krahasu me nimetet e shumta që na i ka dhënë Allahu Taala, me punën tonë, ku mund të jemi falëndërues dhe ta shpaguajmë gjithë këtë mirë që na i ka dhënë Zoti krijuesi dhe i dashuri ynë Allahu xhalla xjalaluhu. Po ashtu femra e cila është e zbulume, ka bërë krim ndaj shoqërisë së saj, me veshjen e saj, sjelljet e saj. Femra e zbulume bën krim përveç ndaj vetës saj, ndaj burrit saj, konsiderohet kriminale edhe ndaj shoqërisë së saj. Për arsye se pejgamberi alayhi salatu wassalam na tërheq vërejtën neve si ummet i tij dhe shoqëri muslimane dhe na thot ittaqud dunya, ruajuni dynjas, wattaqun nisa, ruajuni grave, fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, se sprova e parë që u sprovun bit pasasit e Jakubit a.s. jahudit ishin gratë, thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithin e transmeton Imam Muslimi në sahihun e tij. Sprov mat madhe, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, për ummetin tim nuk ka se sa të sprovuarit me gra. Shumë pre burrave të mëdhej, hata edhe që e quajtën veten të devotshëm, kur u sprovun me femër, shumë prej ty në ranë këtë sprov, dhe nuk mundën t'i bëjnë balë sprovës së fitnës së shehvetit, ose të epshit të tyre dhe kandjeve kashi gjinis femrore. Andaj na e tërhoqë vrejtën pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe na tha, kini frikë dhe rujuni prej fitnës sprovës të femrave të cilat mund me qenë sprov e fort për një shoqëri të muslimanve, dhe për këtë jemi dëshmitar neve sot. Mi po kjo femër mos të harroje se nëse bëhet vetë shkaktare që ta prishe ummetin e Muhamedit alayhi salatu wassalam me këtë formë të veshjes së saj. Se kjo femër mund të jetë për atyre të cilët Allahu xhalla shanuhu në suratun Nur
Ajetin e 19 i përshkruajti si prishës të shoqërisë dhe të muslimanëve besimtarëve në Allahun xhalla shanuhu. Thot Allahu Teala në këtë surë dhe në këtë ajet: Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. Ata të cilët dëshirojnë dhe dojnë që të përhapat e keqja, amoraliteti, al-fahisha, kur të përmendet në ajetet e Kur'anit ka kryes pari për qëllim e ka përhapjen e amoralitetit, me fjalë apo në vepër. Ata të cilët dëshirojnë që të përhapat amoralitetin në mesin e besimtarve, në mesin atyne që kanë besu, qoftë me fjalë, qoftë me shkrimet e tyne, qoftë me tregime erotike dhe fotografi erotike. Ata të cilët marrin pjesë aktive në shkatrimin e moralit shoqërisë ummetit Muhamedit alayhi salatu wassalam, thot Allahu xhalla shanuhu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Për ata kom përgatit azab, dënim të dhimbshëm në dynja dhe në ahiret. Ai cili shkruan për ta prish moralin, ai cili ndikon këtë apo në atë mënyrë, me gjuhë, me kalem, me laps, ose me fotografi, ose me veshje, ndikon që të shkatrohet morali i ummetit Muhamedit alayhi salatu wassalam, thot Allahu xhalla shanu suratu an-nur ayeti 19, për ta kom përgatit azab të dhimbshëm në dynja dhe në ahiret. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allahu e din e ju nuk e dini këtë punë. Allahu e din çka ka përgatit për ju. Andaj po la tërheq vërejtën ty dhe mu që të ruhemi dhe të mos marrim pjesë në prishjen e moralit, në prishjen e asaj që është e çmueshme dhe e quajmë vlerë. Ajo është morali në mesin e muslimanëve, gjë e cila për çdo ditë më tepër vetëm po na mbetet si një nocion, si një fjalë, fjalorin ton, me po shumë pak e kemi prezent në sjelljet tona, në veshjet tona dhe në raportet ndërmjet njëri tjetrit, shoqëritë tona. Po ashtu zhveshja e femrës është krim ndaj fesë së saj. Kjo femër ka bo krim ndaj Zotit saj që është më e rëndësishme për gjitha këtyre. Ka shkel në ligjet e Allahu xhalla shanuhu. Kjo femër që së paku e cila e hapi flokun e kokës saj, jo në trupën mbel e në kambat e saj e në gjoksin e saj, po s'paku vetëm qimet e flokët të saj u pag para syve të jo mahremve të saj, syve të mashive të huaj. Kjo ka shkel në ligj të Allahut xhalla xhelaluhu. E Allahu Teala i ka thënë në suratul Ahzab ajeti 33: "Wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula." E mos u zbukuro sikur që hapeshin dhe i manifestonin bukuritë e tyre gratë kur ishin kohën e injorancës para ardhes së Islamit. Sa herë ti dhe unë në për media, qoftë në fotografi apo në televizion i kem pa fiset primitive në për gjungla dhe në për vendet tjera të prapambetura të botës. Diku në ersiret aty në maleve, gjunglave i kem pa fiset primitive që femra primitive është femër që nuk ka veshën trupin e saj, përveç në rastet më të mira nëse i ka gjoksin dhe intimitetin e saj femror të mbulum me ndonjë leck apo me ndonjë gjep apo me ndonjë çështje apo me ndonjë send tjetër që e kam mbulu vetëm parsin e saj. Dhe kur i kem pa këto femra, i kem qujt femrat e cilët janë të prapambetura. Me po ja që sot femra e cila e zbulon gjoksin e saj, e cila e qel belin e saj, këmbët e saja, avretet e saja, për me qenë ma tërhet se e quim këtë atë dhe e quim bukuri, të cilën kjo femër nuk duhet me më shef para syve të mashive të huj. Me po duhet me i ekspozu dhe të tilë të cilët përhapin kësaj fjalë kemi shumë në përmediumet tona, në për rrugë dhe në mejliset tona, të cilët strasin në emët emancipimit të femnës dhe e konsiderojnë emancipim, jo ngritjen intelektuale të femnës, mirë po zhveshjen trupore të femrës për me qenë objekt erotik vetëm për syt e mashive. Dhe femra janë sot në rrugët tona i fëngjan femrave të gjunglës, të cilët jetun para qindra dhe mira vetve, e cilët ende gjurmët e tyne shien në vite të ndryshme të botës dhe i quim femra primitive,
por ja që dikush sot na i servoj dhe na i quajti femra